Konvikti studentori i Tetovës është konvikti më i ri shtetëror i studentëve në vendin tonë dhe me të është plotësuar një nevojë kafshëmoshme studentëve që studiojnë në Universitetin e Tetovës. Është një konvikt studentor që plotëson të gjitha standardet bashkëkohore të cilësisë. Është i pajisur me mobilje të reja dhe mund të thuhet se ky konvikt është më bashkëkohor në vend. I gjithë projekti ka kushtuar 243.200.000 denar ose gati 4 milion euro. Të nderuar, Tetova me këtë konvikt studentor tashmë ka një kampus të kompletuar universitar dhe Universiteti Shtetëror mund të ofroj shërbim të plot për qytetarët akademik. Jam i sigur se do të tërheq një numër dukshëm të shtuar studentesh në periudën e arshme. Krijimi i kuadrove profesional dhe të arsimuar që do të përsosen këtu në shtetin tonë dhe do e shëndrojnë diturinë e vetë në sigurimin e ndryshimeve pozitive këtu në vend,